Presidenti Iranit Ibrahim Raisi fajsoi Izraelin dhe Shtetet e Bashkuara për shpërthime që vranë rreth 100 vet më 3 janar gjatë ceremonisë përkujtimore për ish-komandantin iranian të vrarë 4 vjet më parë në një sulm ajror amerikan Kasem Soleimani. Presidenti iranian Ibrahim Raisi deklaroi përpara një turme në Teheran se regjimi që ai e quajti sionist do të paguajë shtrenjtë pas dy shpërthimeve që vranë rreth 100 vet të mërkurën në qytetin Kerman, ku është varrosur ish-komandanti iranian. Po paralajmëroi regjimin sionist, mos keni asnjë dyshim, ju do të paguani shtrenjtë për këtë krim. Për këto krime që keni kryer do të pendoheni thellësisht. Sipas Departamentit Amerikan të Shtetit Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara nuk ishin përfshirë në këto shpërthime. Zëdhënësi i Departamentit të Shtetit Matthew Miller hodhi poshtë çdo akuzë të Teheranit. Shtetet e Bashkuara nuk u përfshin në asnjë mënyrë dhe çdo sugjerim për të kundërtën është qesharak. Ne nuk kemi asnjë arsye të besojmë se Izraeli ishte i përfshirë në këtë shpërthim. Pamjet nga zona treguan se shpërthimet ndodhen me një distancë prej rreth 15 minutash. Sipas disa raportimeve, duke përfshirë televizionin shtetëror iranian, numri të vdekurve është më shumë se 100, me 211 të tjerë të plagosur.